Unë e kum pas një ish të dashur, unë e keshte e lonë gjithë familjen me shku me thonë. Edhe, do me thonë, atë ditë i kum tregu gruës, kështu, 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 kështu. Nuk jemi bashkë. Se ma bëri. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dupe Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim ne do shkojmë në Itali. Unë do hap dritaren për një 48 vjeçar, një shqiptar nga Kosova, i cili quhet Selami. Do denoncojë ish të dashurën pasi kjo e fundit e ka akuzuar kaq rëndë sa 48 vjeçari është prekur dhe kërkon që ditën e sotme ta rrëfejë këtë histori dhe padyshim t'i përçojë një mesazh. Por ngjarja është akoma më e rëndë, por nuk do ta them unë në këtë hapje që po bëj në këto momente, të dashur miq, por të jetë vetë Selamiu që do na i rrëfejë ditën e sotme, kështu që e ftoj menjëherë. Selami, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Ju jeni shqiptar i Kosovës? Po, jo, i, i, i takoj komunitetit Ashkali. E qartë, po jeton në Kosovë? Po. Nga cili vend? Nga Ferizaj. Nga Ferizaj, Kosovës. Po. Më ke shkruar dje në darkë, Po. Dhe realisht unë nuk e di historinë tuaj. Mirë, unë e kum pas një ish të dashur. Çfarë ka ndodhur mes teje dhe ish të dashurës tani? Ndërëm. Me të dashurën time jemi nda, po jo me fjalë të mira, kemi vazhdu jemi ndalu. Dhe pas asaj zoja me ka denoncu në polici, shantazhus, kërcënus, përndjekës, dhunus e shumë gjëra tjera. Do me thonë ka dalë avokati, ka thonë ky njeri u shpall në kërkim, ka vepra shumë të rënda, vepra penale. Por, tani të lutem, po. Selami, sa kohë ndënjte me të dashurën ti? Dy vite. Por pse Po për dy vite me ndërprerje. Po. Por pse erdhi fundi i kësaj dashurie? Çfarë ndodhi mes teje dhe asaj? Ë, arsyeja xhelozia, edhe kemi pas do sene do mosmarrëveshje, Edhe jemi nda domethonë, po për arsye që kanë fillu të flasin shoqet e sajna, aja më ka shku dhe më ka denoncu, e ka përdor gazetarin, i cili aja e ka ndihmuar shumë, gazetari e ka ndihmu maksimum, e ka përdor avokatin, e ka përdor krejt institucionet, edhe më ka nxjerr në YouTube, në televizione, mbi 20 milion shikime i marrin videot e mia. Emri im, zëri im, fotot e mia, emri mbiemri. Tani të lutem, Selami, të lutem, që të informohem dhe unë qartë dhe po të dëgjoj me vëmendje, e dashura juaj është po nga Ferizaj i Kosovës? Ja, e nga Elbasani është. A, është shqiptare e Shqipërisë? Po, po, e Shqipërisë. Por ju ku keni jetuar bashkë, në Shqipëri apo në Ferizaj? Dëgjo, ne, ne kemi pos lidhje, por nuk kemi bashkëjetu. Do me thonë, një kohë kemi qenë në Shqipëri, jemi konë shumë herë kom taku, herën e tjetër ka shku në, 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 në Itali, bash atëherë kur kom dolën nga vetja, kom shku e kom taku, e kom njoftu me familje, sene, po është problemi që mu më kanë bo shpifje, më ka bo lojë televizioni, edhe gazetari. I dashur Selami, tani, e dashura, u nda me ju, pse u hakmor kaq shumë ndaj teje sa të denonconte për përndjekje, është shumë e rëndë kjo gjë. Shumë është e vërtetë, se është një, një, një vepër penale, mund ta quaj. Do me thonë, në mujin e 7, jam taku me zojën, me mujin e 8, datën 10, kum dol nga vetja për shumë arsye që mi ka thonë zoja dhe fjalë shumë të rënda, dhe do me thonë kum dol nga vetja dhe kum fol shumë fjalë të ndyta, që nuk i takoj një mashkulli. Do me thonë, ajo kon me datën 10, muji 8. Pastaj jemi qetësuar, Të këtij viti. jemi qetësuar, A? Po po, që për këtij viti. Atë ditë dola nga vetja se zoja më, do me thonë, më tha shumë fjalë të rënda, që unë më nuk e kontrolloja vetveten. Por, pse t'i tha këto fjalë të rënda? Po, arsyeja u kon xhelozia, sepse unë u mundohesha në çdo moment ta ndihmoja, ta këshilloja, do me thonë, truri im punojke vetëm për ta. Do me thonë, nuk mendojsha asnjë gjë tjetër përveç të dashurës. Sepse jam i martun, po. Je i martuar tani? Tani për momentin jam 50-50. Nëse me fol gruaja se i ka i ka dëgju edhe zoja fjalët edhe tash jam problem. Selami, të lutem, ndalemi te problemi me ish të dashurën tënde se ti me atë e ke problemin. Kur më the që dola nga vetvetja. Çfarë të tha ty ajo që ti dole nga vetvetja? Për çfarë të akuzoi? Ajo mua më akuzoi nuk po nuk po nuk po kam fytyrë, turp po më vjen me thonë ta fjalë, ma dha një gjë që një fjalë që më preki shumë, nuk mund ta përmendi se është turp. Ë, më përmendi shumë fjalë, domethënë që i kam edhe me fakte, me shkrime, me data, me krejt i kam, edhe unë nuk e kontrollova vetveten. Ma shkurt edhe për dy ditë nuk kom qenë vetvetja. Fjala e parë është unë e mbajsha MacBook, U kujdeske familja jem, vllavi jem, unë u kujdesëm se ajo ka shku me punu dy muaj jashtë shtetit në tokë, bujqësi, dhe unë mundoheshëm ta ndihmoj, edhe mu për një moment ma i thet jam shmutin pronarit. Numër një. Numër dy. Të nesrit e mora në telefon ma dha një burrë dhe më shajti. Dy. Në ditën e tjetër ma tha një fjalë që shumë të rëndë, Tha shko bo dashuri me nënën tënde te vorri dhe mu nuk e kom njoh vetveten. Oh. Nuk e nuk e kom njoh vetveten. Për tri ditë. Bëre ndonjë veprim? Edhe i kom thonë shumë fjalë të rënda. E di, e kom bo gabimin, ja kom dërgu zërin WhatsApp. Se aja me kanë denoncu për zërin WhatsApp. Kom thonë shumë fjalë, të E pranoj. Po, jemi qetësu. Jemi qetësu. Kum vazhdu edhe 4 ditë të flasmi, i kom gjitha shkrimet. Po. Kum qenë, kum qenë keq me shëndetin. Edhe gjatë gjithë kohës, edhe ja kërkova një gjë thash, ose ta nxjerrësh dashurinë publikisht, ose do të merr fund. Jo tha nuk muj me nxjerr dashurinë publik, tha se gocat më akuzojnë, folin se pse ti je me ngjyrë. A dy vot, dy dy vit, dy vite jemi kemi qenë shumë të lumtur, domethënë, kemi pas një dashuri jashtë madhe, domethënë edhe me prova, me fakte, me video, me çdo gjë kam. Edhe pastaj qaq shumë lëndova, ika dola nga vetvetja, dola u mbylla për një veti 20 ditë. Që aty që aty me 20 ditë dhe e kom marrë me katër numra e kom shkru. E, numra të Azerbejxhanit edhe numra të Turqisë. Prej datës 17, tetit muj, deri me datën 22 kom shkru me 5 numra. Prej datës 22, deri me 12 shtator, nuk i kom pengu. Me 12 shtator zoja u kthy në Shqipëri. Me 10 shtator unë me 12 shtator kom shku në Shqipëri. I kom shku para shtëpisë. Edhe i kom thonë, asnjë gjë nuk du nga ti, kom bo shumë për ty, që nuk mund i numëron dhuratë. Që edhe shoqet fusajna e kom bo dhuratë, ka do me thonë kom fakte. Jam kujdes për gocat e sajna, thash, e du vetëm një portofol timin, gjatë gjatë kohës që i kom dërgu gjëra e kom fut edhe portofolin tim, se e kom dhuratë nga mamoja ime. Me ka thonë të nesrit. Nesrit prap ka kalu rreth këmbëve të mia, nuk më ka fol. Ma ka heq bllokin, kemi shkru. Me datën 13 shtator ma ka bo bllok. Pas 10 ditëve ka fillu të më shkruan. Hajde në Shqipëri, takomi, merre gjërat e tua. I kom thonë nuk dua, nuk kam nevojë për gjëra. Kom pas nevojë për dashuri. Më ka shkru prap, hajde takomi për herë të fundit se dua ta njoh një çun tjetër. Kom thonë gjeje, kom dush se s'më intereson. Më ka shkru prap. Si të dolën analiza se kom qenë keq me shëndetin. Po. Ka shkru prap, i kom thonë çfarë don, ka thonë të dua ty, i kom thonë ti nuk di me dashtë vetveten. Me datën 15 tetor, e ka nxjerrë një shishe verë edhe dy gota n'story, në WhatsAppit, pikërisht një verë që ja kom bo dhuratën e, ditë datën 16, e ka ndrru WhatsAppin pi telefonit tjetër në telefon tjetër, do me thonë se i duket zojës telefoni, atë telefonin e kom siguracion edhe kom dokumenti që e kom dhuratë, edhe vetëm kur e shoh veten në YouTube. Përndjekës, shantazhues, dhunues, kërcënues, çdo gjë. Ajo të denoncoi Po, që po. ti e përndiqe dhe videoa u hodh në YouTube. YouTube ai ka marrë shumë shikime e tash. Po. Edhe mbas asaj zoja shkru me familjen time, më akuzon të, të vllavi im, se nuk do me thonë nuk ka pos përndjek aja. E, një Insta, e një Facebook false hop, i shkruan gruas time, më shkruan mua, do me thonë zoja, Edhe, une kërkoj ndihmë nga gazetarja. Ma bën bllok gazetarja. Thotë shko, merru me polici, me gjykatë, me prokurori. Right? Edhe unë shkoj mirë me ta, s'kam u mirë me ta, s'kam kurrfarë thirrje, u bënë 60 ditë. Kur tash ndërkohë, me datën 16 tetor, dalin dy video. Del një video e imja. Përdhunues, shantazhues, kërcënues, ku ta di unë. Dolin fot, folin avokatat, psikiatrat, këtë stafi. Program tamon 100% vepra penale. Në emisionin dy, e dytë, në emisionin e dytë, dalin të njëjtit njerëzi. Del avokati, del ai, del ai, del ai. Një zonjë e ka bo një denoncim pa fakte edhe del e shfaqet emri im. Sa kohë ke që nuk flet me me ish të dashurën që i ke mbyllur gjitha kontaktet? Në fakt na i kemi i kemi mbledh me 13 shtator, po aja ka fillu të më shkruan, të më kërkon, po nuk kemi pas më kontakt. Ka fillu deri dy ditë para denoncimit të më shkruan. Dhe akuzat janë goxha të rënda. Selami. Po akuza është normal. Po këto e kanë bo, se unë jam shumë një farë analist i fort, edhe e analizoj senet. Një avokat del fol për mue. Vepër penale, ku ta di unë histori shumë e gjatë, njëjtin vend me t'njëjtat rroba. Në emisionin e dytë, del fol që një femër ka bo denoncim të rrejshëm të njëjtat venda të njëjta rroba. Tjetra, tjetri avokat, njëjta sen. Psikiatra, një, do me thonë, këtu e kanë bo, për një ditë, I kanë bo dy videot. Edhe si kanë si njeri i keq e rrezikshëm unë, edhe del videoja e zojës që e ka bo denoncimin të rrejshëm. Edhe shfaqet em, emri dhe mbiemri im, edhe më del të ato fjalët e pista që i kom shkru në WhatsApp, ujë në shtatë, Përdoren ato. Do me thonë, gazetarja e ka bo me qëllim. Por, përderisa gazetarja ka bërë një emision të dytë dhe ka treguar që ka qenë një denoncim i rremë nga ana e zonjës, ajo besoj ka kërkuar një falje publike që është përmendur emri Po mirë, mirë, se se ka s'më ka marrë mu në emision. Sepse unë jam një njeri i familjes të madhe. Unë i kom pesë fëmijë, i kom shtatë nipa dhe mbesa. Unë nuk po muj me dalë se tre muj me punu. Unë jam probleme me shëndetin, po mirrna me psikiatri, po mirrna me gjëra. Aja e ka mendu që aja e ka njohë zojën, se unë i kom kuptu, se unë i kom rreth shumë të madh në Shqipëri dhe njoh njerëzit, se kom punu 15 vite biznes. Po jo, nuk ka lidhje, ma beso, nuk ka lidhje gazetari me personazhin, sepse unë punoj vetë dhe nuk i njoh personazhet. Ja, flasim aktualisht. Unë ty nuk të njoh. Pse Mirë, pse gazetarja nuk me mur mue kur i kërkova ndihmë, sa shko merre me prokurori dhe polici. Gjithë kohën i kom shkruar redaksisë, pse redaksia nuk më ka marrë mu në pyetje? Që t'i jepi edhe ti versionin tënd për këtë Po histori, normal, e qartë. të dal, të dal unë me fytyrë, sikur kom dalë herën e parë, të dal para njerëzve se kjo ka një shantazh. Do me thonë një lojë e zojës edhe dal unë para njerëzve me fytyrë. Nuk është e drejta ime kjo. Selami, me ish të, me ish të dashurën, nuk ke folur t'i thuash pse ma bëre këtë gjë? Kur ti pretendon që s'e ke përndjekur? Unë e di pse e ka bërë. Unë e di. Pse e ka bërë? Sa aja gjithë, aja e ka bërë që e kanë kuptu një dy tre shoqe të veta. Që e ka pos një lidhje kjo. Edhe më ka kërku, mbylle TikTokin, bënja bllok shoqet mia, po shkruajnë shoqet e mia, do me thonë i kom këtë fakt. Ti pretendon që ajo të ka tradhtuar gjatë kohës që ishte me ty? Jo, jo, mua zoja më akuzon për që e kanë kuptu shoqet e sajna që e ka pas një lidhje me mua. Po ç'të keqe ka? A po kjo për këtë arsye me ka denoncuar? Po se kjo s'ka Saja, kjo s'ka kuptim. 15 ditë para se mu nxjerr në televizor, mu më ka marrë edhe e kuptova shumë mirë që është jam gazetaren e ka pos afër. U mundu të me nxjerr nga vetja, po nuk u ndor nga vetja. A je tu kuptu? Po të kuptoj, por prap nuk arrij dot ta ta, ta logjikoj që një vajzë dashurohet me një djalë dhe do ta mbajë sekret që shoqet mos ta marrin vesh. Unë e njoft, e kom njoftu me familje. E kom fund familje te, me vlla, me kunota, me motra, me... A je tu kuptu? Mua më vjen keq që se historia është kështu që ti nuk e ke përndjekur, po tregohesh i sinqertë që e ke ofenduar me fjalë të pista në momentin që po. ke dalë nga vetvetja dhe dhe ke bërë gabim. Po, po e vërtetë është. E pranon gabimin dhe nuk ka dhe duhet t'i kërkoje falje për gjithçka që ndodhi atë ditë, sepse njerëzit e qytetëruar, siç dinë të dashurojnë dhe kur humbet kjo dashuri, Di ta pranojnë dhe ndarjen. Një njeri i qytetëruar di të kuptojë dhe ndarjen dhe ta pranojë dhe ta respektojë ish partnerin. Por Po, unë ti normal unë e kom pranu ndarjen sepse unë e kom lënë Zojën. Zoja, Zoja nuk me ka lënë. Sepse unë ja kom kërku ta nxjerr publikisht. Aja ka thonë jo. Okej, unë atëherë i kom thonë nuk dua të mundohem për ty, kurse një ditë do t'ikish. Derisa nuk e nxjerr në publik dashurinë ti, ti, që jemi të dashur, ne do të zihemi çdo ditë. Edhe shumë fakt, nëse është u kone me një shoqe 4 orë, unë s'kom guxu me shkru ose me marrë në telefon. Por Pse mos ta di njerëzit? pse ajo E kupton? e mbante kaq sekret? Çfarë dyshon ti? Sa ajo sa vjeç ishte? Sa vjeç është? 45 vjet është ajo, unë 48. E qartë, ajo e rritur, 48 vjeç, pse e mbante ajo kaq sekret? Pse nuk donte ajo ta merrnin vesh njerëzit sipas teje? Ë, nuk e di, nuk muj me kuptu. Dashuri ka pos, ndjen ka pos, do me thonë, kom fakte që me të vërtet me ka dasht, nuk muj me gënjej, nuk me ka kërkuar lek ose ndonjë gjë, jo, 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 jo. Nuk e, unë gjërat do t'i folë realitet. Unë vetëm sa kum ndihmu, kum ndihmu me këshillu, kum desh me hap një biznes, se e kam mbyll biznesin, thjesht kum desh me ndihmu unë. Po, unë e posha veten shumë i ulur, kur aja nuk e nxjerr ke, do me thonë, moj ke mbyllë. Historinë Po tuaj të historia dashurisë. jonë ajo shumë është e gjatë, shumë sene, unë e kam qëllimin pse gazetaria edhe televizioni nuk me mur mua në telefon, në televizion të, të me kërkon mua, të me kërkon falje, sepse kjo, kjo, kjo kur ta merr analizën edhe ta bën, kjo është qëllimisht e bone. Është qëllimisht dy emisione për dy ditë me të njëjtë njerëzit flasin. Shantazhues, dhunues, kërcues, njëjtën ditë flasin për për e, Zoja ka po kallzim penal të rrejshëm. Do me thonë, i ka shfrytëzu gazetarët, avokatin, Dëgjoj. për dy emisione. Selami, unë nuk i njoh koleget që e kanë bërë këtë emision, ë, por dua të të tregohem e sinqert, sepse edhe mua si gazetare më ndodh që dikush bën një denoncim dhe mund të më gënjej. Por gazetarja, po ta theksoj, thjesht fakti që ka bërë emisionin e dytë dhe ka treguar që zonja ka gënjyer, ka bërë një denoncim të rrem, do të thotë që të drejtat i ka dhënë ty. Dhe e ka mbyllur aty historinë. Po çfarë drejte më ka dhënë mua, e ka nxjerr emrin dhe mbiemrin tim me fjalë të pista. Aja plus me ka me ka me, me ka ul poshtë. Se nuk e nxjerri foton time me thonë ky është personi që Zojën, Zoja e ka denoncuar pa fakte. Kupto thoj. Aja edhe në dytin emision me ka ul poshtë para njerëzve, para opinionit. Kupto? Se okej, si çdo gazetar duhet me marrë në pyetje dy persona, edhe me marrë me dhe kunin ngjarje. Por dua të të pyes, si si u njohe ti me me këtë vajzë nga Elbasani? Nëpërmjet nëpërmjet Instagramit. Dhe këto rrjetet online po i marrin në qafë njerëzit. Jo, jo, unë u tham, e ky njoh dhe do me thonë, kom jam taku 8 herë, dhe 9 herë brenda kohës, ë e kom vazhdu 7 muaj, i ka ardhur burri, e kena ndërprej lidhjen, mas 7 muajve me ka kërku prap. Si i ka ardhur kemi burri? vazhdu- Si ishte e martuar ajo? O, është kjo historia jonë është tamam një lloj filmi. Sa herë më ka lënduar ajo mua. Po si Sa herë më ka shkatërruar Selami, mua. ajo kishte burr në Shqipëri. Po ajo burrin e ka pos jashtë shtetit. Po thaj ke erë jo me divorcuar, erë nuk jo. Po prandaj, po prandaj ajo nuk e bënte publike dashurinë, se pas ka pasur burr në shtëpi. Po mirë, e herën e dytë, mas 7 muajve që i kam ka kërku prap, Kishte fëmijë nga martesa e saj? po mëre tri goca i ka pos, goca molle vetja e ka ditë. Gocën e martune, e ko një familje, më dhimet mu familja sa. Sepse une nuk e kum dosh për ndonjë interes, thjesht e kum dosh si një person, mu ka dhimt jeta e saj, vujtjet e sajna, puna e saj, do me thonë dhe u dashurova në to. E qartë, e qartë, unë e kuptoj që ti u dashurove, por ajo kishte një burr në shtëpi dhe po tradhtonte burrin e saj me ty. Pastaj burri ka shku prap, ka ik jashtë shtetit, 7 muaj ka nejt e vetmuar, do me thonë, mas 7 muajve prap me ka kërku. Atëherë Kjo kon dashuri dy vjeçore me ndërprerje. dashuri të jashtëligjshme, Po, sepse e, Nuk dua të paragjykoj askënd, por sigurisht që ti nuk mund të arrije në martesë me këtë zonjë, të krijoje familje kur ajo kishte një burrë dhe nuk ishte divorcuar me burrin e parë. Dhe sigurisht që do ndodhte kjo që ndodhi, që iku prej teje në këtë lloj forme dhe arritën këto gjërat të bëheshin kaq të mëdha dhe në një farë mënyre, nëse ti ke të drejtë, t'u prish imazhi. Se e kuptoj, kanë fillu të flasin njerëzit, ka fillu lagjja, u mërzit, u bo, Edhe ka shku m'ka denoncu. Po gazetarja u desht me marr pak edhe me nda. Ka dal. Veç për me një zë para tre mujve që kanë dalë fjalë të pista nga goja ime. Edhe tash me qat zë nuk mund ta të denoncosh dikon mas tre mujve dhe ta quash vepër penale, kriminel, përndjekës, shantazhues, dhunus. Selami, ti ishe beqar në atë kohë. Jo, more unë jam i martun. Po I kom 5 fëmijë, i kom 7 nipa dhe mbesa. Ore, po dale pak, ti me grua dhe gjete të dashur? Po me gruan, me grua tash, atë ditë që e kom ndërpre lidhjen me gruan, me, me të dashurën, i kom tregu gruas edhe sot atë ditë nuk jetoj me gruan. I kom katër shtëpia në bord, domethënë jetoj me një shtëpi e me një shtëpi. Po më shokon. Ti le gruan dhe ike me të dhe do dhe vazhdoje me të dashurën. Unë e keshte e lonë gjithë familjen me shku me thonë. Po shumë gabim. Shumë gabim. Selami. Po gabim, gabim, u kry. I kom fëmijët martun, kam nipa mbesa. Jo, unë mendova kur më the nipa edhe mbesa, mendova që i kishe të vllait të motrës, jo të tutë. Jo, jo, të miat, unë duk, dukem i vogël, i kom 28 vjet, edhe jom martu moshë i vogël pak. I kom familjen e shëndosh, i kom tre çuna, i kom dy goca. Por gruaja jote, si ia the gruas ti që unë kam gjetur të dashur ik nga shtëpia? Gruas ja kom tregu atë ditë kur i kom e kom marr kur e kom marr vendimin me ndërpre lidhjen me Zojën, sepse domethonë e nxjerra gruan nga shtrati arsyeja që të bisedoj me ton se ajo ish jashtë shtetit, që mos ta lija vet. Edhe domethonë atë ditë i kom tregu gruas kështu, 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 edhe u kry. Pastaj e ka pa emisionin në televizion. Dhe si reagoi gruaja kur ti i tregove vetë me gojën tënde që unë të kam tradhtuar me një grua tjetër? Po çka, ma keq n'jetë s'ka më, çka ka përjetu gjëra të këqija shumë. Iku ajo nga shtëpia apo ike ti? Jo, nuk iki nga shtëpia, se unë kom shtëpia shumë në vorë edhe domethonë jetojmë, po domethonë ka mundësi edhe me hongër, me pi bashkë, po me nuk e kemi gjumin përbashkët. Keni shtratet më vete, krevatet. Po, po. Po fëmijët si e kanë pritur këtë këtë ndarje? Po mirë, fëmijët ta them të vërtetën, një, një gocë edhe një çun po mirren me psikiatri, sepse ju ka dorë një bombë e madhe shumë. Për këtë arsye do të kam punë me gazetorë, me sen, jam tu marrë me avokata, me gjëra. Këtë këtë gjë do të më nxjerr deri në fund. Edhe domethonë baba më ka rrit të smuet, prej asoj ditës nuk ka dorë nga shtëpia. 84 vjeç e kam babën, është kryetar i pajtimeve gjashtë në nivel të Kosovës. Domethonë kjo është një bombë e madhe. Edhe tash jam tu përgatit po të kallzoj drejt për mi denoncu krejt ata që kanë marrë pjesë në atë grupin e timve. Unë e quj një grup. Babai çfarë të tha? Babi jem nuk del nga shtëpia. Sepse e kum ul shumë poshtë. Por 84 vjet prej asaj ditës ai nuk ka pa ditë bukur. Por fëmijët të thanë diçka? Në, jo, nuk më ka thonë diçka, po pe shoh, bile një çun e ka lënë dhe punën, nuk po shkon as punë. Për arsye njerëzit që po flasin. Selami, i bie që e ke shkatërruar familjen. Kishe ndërtuar gjithë atë familje Shumë është e vërtetë. dhe e ke shkatërruar dhe ke lënduar nënën e fëmijëve të tu. Shumë është e vërtetë. Inshallah më folin. Parën herë kum kërku gruas folje. Të them vërtetën. I ke kërkuar falje. Po, po publikisht gruas time kum kërku falje në televizion edhe në çdo televizion që dal do t'i kërkoj falje. A e kuptu? Por Amo çfarë të ka thënë kur i ke kërkuar falje? nuk flet. Ka nevojë të qetësohet pak shumë në. Edhe pse jetoni afër me njëri tjetrin, le të themi ajo kujdeset për ushqimin tënd, për rrobat e tua. Jo, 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 po kujdeset ajo, po, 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 po. Selami, mua sinqerisht më vjen shumë keq për të gjithë histori që ka ndodhur, që Jo, realisht më shumë gjë të më dhimt, pse një televizion, një gazetar, Një avokat e bojnë një lojë edhe brenda ditës e bojnë programin tjetër vetëm për me m'ulë poshtë, kjo është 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 një nisen shumë i rëndë. Po tani më trego pak të lutem, ë denoncimi që është bërë në polici nga ana e zonjës, i je telefonuar nga policia apo nuk ka çështje, le të themi është mbyllur? Para dy muajve më ka thirrë në telefonatë, po nuk po jam i sigurt a janë policia jo. I kom thonë jam keq me shëndetin edhe po, po i kom thonë kam arrest ndërkombëtar, ja kanë nisë të qesh policia. Nuk kam as nga gjykata as kurgjë, 2 muaj 60 ditë nuk kam as një thirrje. Sepse nuk mund ta quaj vepër penale me një zë para 3 muajve, kurse nuk jam vjedhës, nuk jam shantazhues, nuk jam dhunues. Por tani më shpjego pak, apo s'ke informacion, çështja ka kaluar në prokurori? Nuk di kësa. Nuk di. E qartë. Nuk di. Sepse ti je në Itali aktualisht. Pa? Aktualisht ti je në Itali dhe nuk e ke informacionin e plotë. Selami, nëse ish e dashura, mm? do të dëgjonte. Po. Kërkon t'i japësh një mesazh? Unë Pse ma bëri? Për çfarë? Që kanë folë 3-4 shoqe? Sepse shoqja e sajna, cilja e pim çdo ditë kafen e mëngjesit, e ka përhap lajmin e sajna? Sepse u kujdesa për fëmijët e saj? U kujdesa për to? Për çfarë? Për çfarë? Kërkon një përgjigje prej saj pse e bëri. Dashuria është është kthyer në urrejtje, besoj. Nuk e urrej. Vazhdon ta duash? Nuk mund të them dashuri, po prap e mendoj se kur ta ulet në tavolinë çka ka për të ngrënë dhe për të pirë. Më beson. Sepse jum kujdes për gjënë ma të vogël. Jum kujdes sikur një fëmijë kur ta kish bebe, ashtu jum kujdes. I dashur Selami, dua të të pyes dhe të, të më tregohesh i sinqertë. Se të janë mbushur sytë me lot kur flet për ish të dashurën. Ke patur një dashuri... Pse ma bëri? Nuk e kom meritu këtë gjë. Që kanë folë 4-5 shoqe. Që e ka pos një të dashur. Nuk u deshtë kjo rrëmujë me bo. Selami, ajo kishte një burrë në shtëpi. Jo, jo. Dhe logjikisht ajo nuk donte të zbulohej që kishte një të dashur, se do e merrte vesh burri dhe këto janë çmendurira. Ndëgjo, ndëgjo. Tash të kallzoj më shkurt. 2023, muaj 9 jemi njoft. 2024, muajin e 6, i ka ardhur burri. E kemi ndërpre lidhjen. Ma ka dhënë burrin me fol. 2025-ën, muajin e tretë, vetë më ka, më ka kërkuar. Selami, po kur të doli burri i saj në telefon, çfarë të tha? Po, po thom, shumë njeri i qetë, Pa fjalë të rënda, pa e ngrit zërin, pa sharje, pa asnjë gjë. Dhe çfarë të tha, më li të qetë gruan? Jo, ai mendojke që unë pe kërcënoj, mendojke që pe bëj gjëra, thash o zotni, thash unë e njoh mirë, edhe e binda me shumë gjëra. E binda me shumë gjëra, edhe mbet ai. Tha, okej, okay, deshe në të shkon me ty, ndesh me mu. Ti i tregove që ishe i dashuri i saj. Po, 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 po. Po, Selami, çfarë kishe menduar ti? Çfarë kishe menduar ti për jetën tënde? Të lije gruan dhe të martoheshe me të? Po. Do do bëj edhe këtë gjë. Këtë gjë kom dashtë ta bëj. Sepse e kanë ditë gjithë familja ime. Po familja jote si e takonte të dashurën tënde kur e dinin që ti kishe një grua? Shumë është e vërtetë. Te vllavi im, te kunata im, në shpi të familjes time, i ka ndihmu vllavi im. Ka hongër me kalamajt e vllavit tim. Ka pirë. Por vllai jot e, nuk të kritikoi që dale o vlla se ke një grua në shtëpi ke dhe gjashtë kalamaj? Po kanë kan pas, unë kum pas edhe kritika nga familja. Kum pas. Po njerin kur ta verbon dashuria e hup rrugën. Sepse i besova. Besoj, prandaj më the në fillim që jam gjysmë i martuar, me grua nuk je divorcuar. Jo, me letra jo. Pret që ajo të rikthehet tek ty? Po, shpresoj që po, është shkoki i familjes, e kemi një familje të madhe, kemi nipa, mbesa. Ka thonë ja rregulloj gjërat me tonë, pastro që je i pastër, nuk jeni përndjekës, nuk jeni dhunues, nuk jeni shantazhues, atëherë mund flasim. Sepse ajo është lënduar, sigurisht, të shikojë babain e fëmijëve, burrin e saj në televizor do lëndohet, pa dyshim, dhe të mësojë që e ka tradhtuar. Është lënduar shumë ajo grua. Po, shumë është lënduar. Shumë është e vërtetë. Ruan respekt. Unë nuk e kum meritu nga gazetarja të bën këtë hakmirrje ndaj meje. Çfarë hakmarrje? Unë nuk e njoh atë gazetar. Ndoshta u u mërzit sepse kur u bë një orë e kom gjetë numrin e saj personal. Se pastaj kish thonë, se unë e njoh Elbasanin mirë, kish thonë si e gjet numrin tim. Jo unë e gjej, edhe jam të përgatit me shumë avokate dhe me shumë njerëzi, që aja ka me dalë para drejtësisë, barabar me mua dhe do të jep përgjegjësi. I dashur Selami, unë të them qetësohu. Zëri jem, zëri jem u dëgju, i ka marrë 20 milion shikime. E një video që ti e ke sharë dhe e ke ofenduar. Po. E ke pranuar këtë gjë. Po, po, unë e kum pranu edhe është zëri jem, ato nuk e mohoj. Dhe janë gabime të cilat... Kemi qenë me një lidhje edhe s'është normal që njeriu kur ta ketë një lidhje në distancë, mund të del nga vetja, shumë herë ka ndodhur, jemi pajtu prap, kemi bërë prap, do të thonë, është një gjë që kum dol nga vetja sepse kum pas qëllimet e mia, i kum pas fjalë që më kanë lëndu edhe kum dol nga vetja, kemi vazhdu prap të shkrujmë, i kom faktet. Noteri dy ditë para denoncimit Më ka thonë të dua, është një fakt aty. I kom thonë çfarë ta ngone, ka thonë të dua ty, i kom shkrimin. Më ka pyet si kom si si me kanë dalë analizat, domethënë që është një gjë se e ka ditë që jam i smur me shëndetin për këtë situatën që jam dalë nga aja, aja prapë me denoncoj. Përndjekës është kur t'i shkon 20 herë njeri te shtëpia. Përndjekës kur që i shkruan me 100 numra. Kërcënim familjen nëse ja kom kërcënu familjen, unë është thjesht i kom shtru një gocë sojna, të madhe se e ka ditë lidhjen tonë, i kom thonë fol me momin tonë se nuk është mirë, ato ma bo shumë padrejtësinë. Nuk është aja që i kom bo kërcënime në familje. Unë vllavit s'i kom shkru, motrës jo, tezës jo, kërkujt jo. Çfarë? Tash unë kom fol, apo me vepra s'e kom bo. Me gojë, ko mundësi, kom dol nga jareva. Amo vepra, me shkru, ose me ja dërgu dikujna një foto të sajna, jo, sepse unë e kom mendu që aja një ditë do të pendohet dhe do të kthehet prapë. S'kum vepru unë keq, ndaj Zojës. Por nëse në atë video, audio, që ajo e ka denoncuar, ka fjalë, po. jo vetëm fyese, por dhe në formën e kërcënimit, quhen kërcënime. Po, po kërcënim, kërcënim, po me një qatë kërcënim nuk mundet me dalë me thonë avokati shpallet në kërkim. Nuk mundet me thonë një avokat. Pa e marrë letrën e policisë dhe gjykatës. Ku mundet me shpall në kërkim? Gazetaria dhe avokati nuk e shpall njerin në kërkim. I dashur Selami, unë e kuptoj që je i prekur, je i mërzitur, je në, në stres, jo, për gjithçka që ka ndodhur. Jo, nuk jam i prekur. Po po po, nuk të në të lexoj ta zgjedh ligjin, nenin për çfarë arsye, pse kjo ma ka bo gazetarja kështu, pse avokati kështu, pse kjo kështu. Domethënë, po mundona që dal, kur dal para drejtësisë, do dal unë me pos fakte me pos gjëra. Sepse unë do dal shumë emisione, sepse një gazetare me një avokat, sepse unë edhe avokatin e kum thirrë që ka dalë ka fol keq për mu, 12 minuta, zotëri thash, më ke shpall në kërkim. Tha urdhno, thash më ke shpall në kërkim, do zotëri avokat. Thash, po nuk është ashtu si ka thonë Zoja, sepse Zoja ka thonë, e, një zëtimin e ka, një e kalun e imja, unë nuk jam përndjekës, nuk jam shantazhues, nuk jam dhunus. Tha, e çfarë po do Zoja nga ti? Tha, s'po flasin për mua. Edhe avokati mbet. Kjo është një gjë shumë e madhe se unë atë ditë kam pas 2-3 njerëz të familjes që kanë shkuar nëpër spitale. Sepse na nuk e kuptojnë njerëzit tonë, nuk e kuptojnë edhe gjuhën e Shqipërisë. E ka fol ato 4 vjet deri 12 vjet burg. Domethënë ka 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 bo shumë dëme të mëdha. Gjithsesi, avokati avokati pyetet, hmm? flet, jep opinionin e vet dhe thotë opinion, jo opinioni, por në bazë të këtij neni të këtij ligji mund të dënohet nga X deri në X vite. Pa dyshim, por ti ende nuk je i sigurt nëse çështja ka kaluar në prokurori apo jo. Dhe Nuk besoj që ka kaluar në prokurori se nuk besoj vetëm për një zë që e merr policia rastin dorë. Por unë, Selami, ta them me, me shumë sinqeritet të pastër, uroj po. që ky të jetë një mësim i mirë për ty. A, a për ato ki të drejtë. Shumë ki të drejtë. Faleminderit, kjo këshillë është për mua shumë e madhe, se kom bo gabim që mas pari kom lëndu familjen time, se familjen e saj unë nuk e kom lëndu, sikur ka folë në televizion, po unë jom kujdes për familjen e saj. Dhe i kom dashtë si fëmijët e mi. Po aja që me lëndon familjet e mia, që edhe do me thonë fakte, që do të tregoj vetëm një video dy ditë para se dal nga vetja. Edhe pse nuk jemi bashkë, unë prapë këtu jam, zëre se jam me ty, në të bërë edhe video. Do me thonë, Faktet, çdo fakt kom, me Zojën. Zojës qysh kom shëtit xhiron nëpër Itali, kom çdo gjë. Unë të pregadita shumë mirë, që po vaki do t'jetë edhe që kash një tub letra të pregaditura, pse ma bune këtë gjë? U desht me thirr vllavin tem, sikur e ke thirr mas ofendimit, me thonë, ej, fol me vllavin tënd, dhe të më qetë, shembull, nëse kum bo naj gabim. Ti po shkon mas emisionit, po shkon pi shkrun kunatës time, ai e kërko e, kër, e, e meriton burgin, po po më vjen keq për babën e tina. Po pse s'mendove ti për babën tem? I dashur, i dashur Selami, ti e denoncove sot të gjithë këtë histori këtu në live me Odetën. Ta thash që të bëhet një mësim i mirë dhe mos gabosh më. Uroj që uh, ajo gruaja juaj që është heroinë për mua, sinqerisht ë. Wallahi, e shumë është e vërtetë. Të ka falur në heshtje dhe qëndron afër teje, gatuan për ty, të lan rrobat. Po. Është ajo e fortë. Që i bën të gjitha akoma këto për ty. Dëgjo, dua ta them vetëm një gjë. Gruaja. Gruaja është shumë sen i shtrenjtë në jetë. Një femër është fabrikë. Ta them kështu haptas fabrikë që një femër prodhon. Ta prodhon familjen. Ta rrit familjen. Ta kujdes familjen. Po dikush nuk e vlerëson, sikur çifti jam s'i kom vlerësuar. Unë e pranoj gabimin. Ama nuk e pranoj një gabim që një zojë me dalë, me të majtë dy vjet, me t'u kujdes edhe për çorapat për të, edhe për kapelën tonë, edhe për çdo gjë në jetë, edhe me dalë me më denoncu para një televizionit, nëse e njeh një gazetar ose një avokat, e të ma bëjsh lojën, kjo është në të. Nuk e di qysh mundet me jetu aja. Nuk muj me di qysh mundet me hongër. Aja ka të sjellë në shtëpi të vet, nuk ka që s'ka sen gjërat e mia, nuk ka. Nuk ka. Mund të them që kuçur, kuzhinë, dhomë fjetjes, o në çdo vend domethonë. Brenda tre mujve nuk muj mi numru dhuratat. Nuk ka mundësi mi numru. Qysh ka mund? Unë uroj që kjo të jetë një e shkuar e hidhur e harruar për ty. Uroj që të bëhesh mirë dhe me shëndetin tënd. Uroj që të rikthehet dashuria për gruan tënde. Po. Sepse ajo meriton të jetë e lumtur. Po mendoj edhe unë që po. Mendoj që po. Nëse prapë apet se ka mujtë me nxjerrë edhe nga shtëpia më bo me gjithë kalamajt edhe me tha ik, a po kupton? Punët edhe ato e ka, e ka të forcë, domethonë se fëmijët i ka n'krah. Po unë mas pari e falenderoj familjen tem që Kom në rrugë, do ma shkurt, një familje që më dush, mi ka prish ëndrrat e jetës, mi ka prish planet e biznesit, se unë kom pos me hop biznes edhe në Shqipëri, kom pos me sjell punëtor prej Nepalit, e zoja e di shumë mirë, do me thonë, mi ka prish këto gjërat, dy kontrata i kom punës që i kom bo në Mal t'Zi, po më rrinë punëtor, këtë përgjegjësi do ta merr dikush. Uroj të bëhet më e mira, sinqerisht edhe për ty, nëse gjithë historia është kështu, kështu që Selami, të falenderoj që të pata sot, nëse ke diçka të fundit për të thënë përpara se të të përshëndes. Nuk kam çfarë them, po që kjo televizion ma ka bo me drejt apo pa drejt, që më ka dëmtuar. Mirë, të përshëndes, të përshëndes nga Tirana. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Ju falenderoj të gjithëve ju që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, apo keni dhe një histori të bukur motivuese, mund të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite live ora 10 jam me ju me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.